rikthehemi tek Arbela. Arbela e dashur, dua të dëgjoj patjetër historinë tënde, të pyeta fillimisht kur ka qenë momenti që ti je diagnostikuar dhe si e përjetove, na e rrefe pak atë moment që praktikisht të ndryshon jetën, të ndryshon gjithçka, pikpamjen e jetës, mënyrën se si jeton, mënyrën se si e sheh jetën. Ma rrefe pak këtë moment. O, gjithsesi. Unë jam kohë një person shumë aktive, në fakt jam hala, më thonë, jam angazhuar në disa projekte, e nëse vjen një qësi smuje të prejnë në mes tjetës. Unë e veç sa e kryva magistraturën në ekonomi, thësha që tash ja filloj punës, ja filloj një jeta, disa plane, jam kohë në program, po jetë. Ti nuk e din që ka ndodhë. Mujtë e para, edhe pse që mjekët për shumë të thonë që është kanceri gjirit, është një prej smunjave që shërë... Nëse, ta është nuk mund në garancionë. Kurohet, po deri me një pikë mundet më shtyë, më shtuve me medikamente, mundesh më këthy jetën tëne. Në fakt është që je gjithë në varëne prej mjekëve, je gjithë në varëne prej medikamentit. Je gjithë në tutë që apo të kthehet kanceri ajo. Tash, mi marë vendimet për me afat gjatë, si qaj përket për shamull familjes, a javlen, as javlen, nëse të kthehet prap, a javlen me kriju familje. Këto janë disa, sidomos si famër, janë vendimet të pa kalu, që nuk mund është mi te i kalu kërpon heqë. Ma më fund e këmë vendos me marë jetën qysh të më vjenë ditë për ditë. I këmë lanë planet anash edhe qysh e këmë një vetën, jo më sjellë, ose këmë bëtë termine ose nuk këmë bëtë termine. Sidomos gjatë kemoterapisë qysh e ceku ma heret edhe zonja fëmije, veç aj që e ka kalu e din se që ka do me thonë nëse nuk të funksionon trupin e ceki, trupin unë zero. Unë dy muj nuk umujt me ecë. Arbela, ke pasur simptomat e para, si arritë të kuptosh që ke kancerin e gjirit? Nuk umë pas simptome. Êshtë konë absolut koeksidence, tu pregadit për me ra me fjetë, tu e larguje lekun me dorë, e kumë prekë një diqka që është sigure, si një topë fortë, edhe këmë po që e këmë vrej që nuk u kanë aty ma herët. Edhe ato e këmë vërtetu, vetëm mas jëmë kanë shtritë, për që ata është shumë e rëndësime me detektu vetën në disa pozita, se në veç nëse je ullën, ajo nuk u vrejte une. U kanë shumë rastësi. Deri sa shkove dhe u kontrolove të këmjeku që të dha edhe lajmin. Ndërko familia jota si e ka përjetuar, sepse ti sot duke shumë pozitive dhe me shumë forcë, po familjarët do njëherë përjetojnë shumë e rëndësë sa personi që e vuan këtë smundje. Familia jame u kanë... që me thonë, u kanë shumë e thyme, si të mos nona, edhe babi, absolutisht veç babi më shefke, si bura që shonë më shefën pak të lënë, mami u kanë... Nuk jam nona ato nona që kanë thmije dhe munen me përjetu se qka do me thonë me kër i vjen diagnoza qikës ose djallit sojna që e ka kancerin, do me thonë e she funin e botës, e she edhe deken para ki para sysh se nuk e dinë në fakt se qka ndohë. Apo ka ndohë një ras që janë anis të unë elkura më mu vjek për trupit e unë elqova forcen edhe janë anisa me kajt. Se u ka një moment shumë i dopt që nuk mujta ma mu ru me ru forcen, si do mos praj familjes edhe mame ma bërë e tha që kjo forca dheri aktivitetet dheri tashëm kanë brojt mu edhe ma keq, mu një edhe ma keq për që ata e ku ju munu me majt forcen edhe pozitivitetin ditë për ditë është shumë zorë dhe ki nevoj për ma shumë forcë për me kanë pozitiv se me lonë vetën edhe me thonë edhe diqka sot vishë ku flajtë në ditën. Absolutisht. Arbela, edhe diqka të fundit para se të të përshëndes, ne kemi parë në Instagram që i e shumë motivuese dhe patet e shumë njerës të kanë shkruar. Sot ti, me qënë se kemi dhe këtë ditë simbolike, që fari thua një vajzë apo një gruaje, që mund të i e duke pasur këtë të njëtën se mundje si puna jote, që fari thua, një mesaj?
Për mua një mesazh i më i fortë që kam super vetë vetën është me akceptu se kush jam. Une, si famër, mus me kanë në varën prej që a thot dikush që është po dokesh, që a po vesh, a ki flok, a s'ki flok, a ki karmin, a s'ki karmin. Si cila famër duhet me kanë krenare me vetë vetën, se si cila famër e ka një fuqi të papërmbajshme që ka një herë nuk e beson që e ka. Absolutisht. Që ata nëse jeti se kush je edhe tregon vetën, lidhen famrat dhe me vetë dhe forcohen edhe ma shumë. Absolutisht. Arbela, unë të falenderoj shumë, ishte vërtet kënaqësi, uroj që të kemi lajme të mira nga ti shumë shpejt. Faleminderit edhe juve për ftesën, urime dhe njerët e të marsi edhe kalon në gëzuar. Gëzuar e dashët, falenderoj.